qiko për tana vite qiko kalu ma për paren. Bën me dashnin e nonës, i bën me dashnin e tezeve, pra është diçka që e ka unike, gjdo grua shkodrane e vjetër. Kështu që Haxhi Makullja është dashni, nuk është thjesht ëmbëlsirë. Haxhi Makullja është dashni. E dashur, edhe një gjë tjetër më bëri shumë përshtypje, që më tregove, ke 11 vjet tek floja. Pa. 11 vjet të tjera e kisha në Brooklyn. Pa. Si që historia, i ke në Amerikë dhe pastaj si erdhe këtu të bëj një pasqeri? Erdhe me në Shkodër, u rikthyme bashkë me tim shaq, për arsye se dashnia jonë për vendin tonë ishte shumë e madhe. Punuam atje. Në Amerikë të çoj lotaria? Po, shkuam me lotaria amerikane. Bëm shkollën e nalt në Amerikë. Për se mbarove? Unë kam mbaruar për ekonomik në Hunter College. Burri im kishte gjatë kryer këtu në Universitetin e Shkodrës. Por ai kishte dëshirën e madhe për me hap biznesin e tij në Shkodër. Mas shumë përpjekesh dhe duke pas eksperiencën tonë në Amerikë, sepse atje shkonim dhe shikonim disa ëmbëltore ose pasiqëri që ishin shumë popullume dhe rrishin njerëzit në rrallë për me hangër pasiqëritë e Brooklynit. Na lini ideja që me kriju edhe në një gjatë tilë në Shkodër. Qa bame? Bame që erdhi në Shkodër, si fillim kina pas një pasiqër tërk. Po emrin, Flo, e vutë sëpse atje ishte një pasiqëri që quaj Flo? Emri Flo ishte pasiqëria jone preferume në Brooklyn. Sa e pas bugur. Dhe pas taj edhe eksperiencën edhe emrin dhe erdhme në Shkodër.